jam Teti Papavram. Fan Risala, jam artist në fushën e artit bashkohor. Tu nga Vienna, unë Agim Hushi, tenor. Nga jo që kam njohitur nga Edi Rama, ky njeri ka diçka të çmuar edhe një ideal në vetvete që më duket jashtëzakonisht i nevojshëm edhe i çmuar për shqiptarët. Unë do të vi në datë 23 në Tiranë, pasi dua të votoj për Edi Ramën, të votoj për rilindjen, për një rilindje të vlerave. Duke votuar për Edi Ramën, për ekipin e tij dhe të gjithë së bashku, do përshpejtojmë ritmin e hapave drejta Deut që të gjithë aspirojmë. Unë nuk jam antar i një ndonjë partie, po jam rilindës. Jam pjesë e asaj ëndre të bukur që po rilind pas 90-s, rilindjes së madhe. Dhe uroj Zotit Rama të jetë kryeministri i rilindjes shqiptare.